Marr filxhanat të princit edhe me bo Bash. Qyre, ideja e di mos m'ja hup hakun, është mirë vetëm qatë pjesë me pru ato këtu, ose diku jashtë. Që në gjina. Pajtë se shka e marrën e. Cili po shkon me marrë? Se shkon noti, se kështu ashtu e ka kry kë. S'ka çka jep mo noti. Faleminderit, not. Kështu që merr fjollë dhe kthej. Më pa të përcjell ty, unë nuk shkoj. Ani. E ty është problemi, po s'kam qejf të përcjell ty. Oh. Duhet një... Duket si e shoh unë pas ka me zgjedh publiki me sy dysh. Ma mirë kishte qenë, kishte qenë jo. Tash, ma mirë në fund. Po në fund pra, zgjedh publiku kur t'jenë ato. Tash se... S'besoj që ti e meriton me shiju fundin. Ha? S'besoj që e meriton me shiju fundin. Pa ty qyreve, unë nuk e di vallaj. A din, vetëbesimi plot ndonjëherë, edhe muzikë është kontradikt me veten. Vetëbesimi plot kontradikt me veten. Jo, kontravers me veten. Kontravers. Nuk, që po ta them, është një këngëtare shumë e forte, Kumës Ravës. Edhe ajo këndon shumë fort, edhe edhe baba, edhe ajo, shumë fort. Kur del bin, qaq besim ka për vetit, në veti, edhe stonon, del për ritmit. Po. A qaq nuk ka rrallë talente që tash me këtë... E me qa pe lidh këto? E po të lidhi që kur edhe unë, kur kam besim që shkoj, që fitoj, që fitoj, po ndonjëherë, s'do të më mendu ashtu. Qysh edhe ty po ta them edhe vetes, qysh ka, qysh, qysh e do publiku qaq. Normal. Koftë e ditë me publiku vendos. Po publiku nëse Publiku nëse thot vendos. publiku, nëse publiku thot këtë premte me shku nëse jam nominim, koftë për hajr, Jo, qa me ko bo? publiku edhe për mu. Qysh jo? A me vesh to? Ma klasi, ajo. Ma klasi, Ej, Po di valla, jo. Unë të rëneka. Që ta mas jo, s'direkt, po s'pi di. Se ki me konë... Unë unë e kom pru vetë pjesën Do me thonë, po pjesën tonë kam, ki me konë ti kryesorja në rreth e rrotull, kur të këndosh të duhet me ti kap ato fjalë që po thu. A me cilën? Lutë tha me qëta ma seksi. Me këto e tha ma klasi. Unë si sugjerim, të të sugjeroj unë, Po. qështu veshen shumë qika, Po. qështu veshen më pak qika. Ti je ma special, do shkoj me flokët të bardhën. Ti s'shife Me vetë. qëta, a? Mhm. Hajde provoj të shporrim, pra. Wait. Hajde, se du diçka bombastike, jo diçka normale, që kjo Qajo është dhe- diçka normale për ty. Yes, po. Pa kush ka pas nevojë për ushtarë? Kush u bo grup? Kur s'jam kon grup, e vesh. Ja, valla, je kon... Ke qenë në grup se I vjen qe koha me edhe ati që ka marrë merita, çdo kujt, edhe Albës edhe këtë. Fati mirë që ju, në, a diçka është e mirë për mu, Ha. që ne jemi, jemi tregu gjërat tona, edhe ja dim dobësit njëri tjetrit. Po? Atë mi ja ata. Kurse unë ja di dobësit. E Lludës A ta? ju, krejtve, me Albën, me Lludën, me krejt. A problemi ju që nuk jeni dobësi për njëri tjetrit. Po. E kjo ja vlen këtë muj. Për mu. Dobësi. O, mëre natë. Sa nice kjo. Po, e, a ma qka me vesh pantoll, a me i vesh, se shpër ngjyrë kjo shumë e vështirë me pas, okay. Zi. Either black, cream or e, ato të kaftat e, tjera. Edhe kremi shkon me to. Jam të menu, a Mirë se krem, leja. Edhe po- Kremi shko nice. Edhe me majic të parë kështu. Klodi, të lutem kontrolloje mikrofonin. Oh shit. Vllai madh e kam harru. Po se kesti. Jo, në po. Shumë i fortë ky zonë. Po mëre? Vllai madh nuk po flas. Veç po pi cigaren. Klodi, të lutem kontrolloje mikrofonin. Noti. Je lodh, Noti. Jo, më shpërt. Qëto dy, tri javë ti je lodh. Tërë edhe pyetja për publikut. Erdhi, po nuk vjen më. Pse po thu? Debati im ka qenë i fuqishëm dje, gjithë ditën. Me kanë? Me gjithë. Debati, noti, debate. Qa janë debatet për ty, noti? Me kriju debate dhe tani tu fol, rrjedh debati. Bravo. Ki pas debate të forta, a? Gjithmonë. Çfarë përmbajtje kanë pas debatet tua? Përmbajtje, demaskim, dy personave.